Hajde, hajde. Siç po themi ne. Siç po themi ne për shembull paraprakisht ose kështu, një fjali që të jetë që të na sfidosh neve për shembull. A e themi dot apo jo? Po. S'ka. A më, që fut kot. Po qa di mo jo në më Kesh që aty, për shembull, po bëja këtë, këtë, për ta, për ta rrit këtë, këtë, ku t'jo. Një fjali që... Fjali, a, a, Po, formuloje ti. A, se po përzi me fjalë, po fjali. Një fjalë, një fjalë që t'jetë lartë me nivel. Që t'jetë e vështirë për ne. Jo kështu se kështu e As që po du m'ja dit bile. As që po du m'ja dit bile. O, sa. Hajt. As që po du m'ja dit bile. Qa kesh me bë kjo tash ka unë? U da bëj da vonë. Unë kam një shoqe nga Kosova, është modele, Ira Asllani, super yll, dhe zakonisht e ka si shprehi, se di diqysh s'po nina mirë. Po, se di diqysh s'po nina mirë. Se di diqysh s'po nina mirë. Ha, ipi. Jam konë të shku rrugës. Jam konë të shku rrugës. Jam konë Djelza, di... Po mime se ti nga të ditë e se kam edhe më del një mac. Kam dy shoqe Edhe më dul një mac. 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 Po ti, ta ka bo kursin Tani unë nala me kerr të një shitore. Tani unë nala me kerr të një shitore. Po. E, te shitorja me ble sene. Te shitorja Te shitorja me ble sene. Këto janë gjëra të Edhe e lash kerrin dhez, E lash kerrin dhez. me mush benzin. Me mush benzin. Benzin, je benzin. Këto dheze Nëse herë e keni si keni të llaf papar. benzin, e vlla. Po benzin, po. Edhe Edhe. E kanë si llaf benzin këtë? Ja. Ai është nga Kosova ti më pyet mua. Po mos i se e ka. thirra një Vetëm shok se në telefon. këta e thonë Hajde, hajde, benzin. shkoj, shkoj. Benzol. Thirra një shok. E thënë benzol. E thirra një shok në telefon. Averi. E ju thoni benzol, nuk i thoni benzin, e vlla. E thirra. Tu dal poshtë, I ka rru dhe E thirra i shok në telefon, të dalë tu poshtë. dal poshtë, i shkon ardh ai te banesa. I shkon ardh ai te banesa. I shkon me femnën e Me theks, vet. me theks. Ua, i shkon me femnën e vet. Po. Edhe E di diferencën midis Hypëm kerrit çfarë edhe banesa? shkum. Hypëm kerrit edhe shkum. Banesa Pa bëj çik më të vështirë. Banesa është apartamenti. Po jo, s'ka ma të vështirë. Edhe shtëpia është shtëpi. A po po ka, ka, ka. Shtëpi, shtëpi e Ka ma të vështirë, ka prej. Shtëpia Shtëpi private. Shtëpia private. Ti sa llafet janë të Mos vështirë. ka zoti mu qa me bo. Mos më kallxo ti mu ça me bo. E s'ka ka e vështirë. Edhe ne ashtu e kemi, po themi mos më trego ti mua çfarë më bëj, mos më kallxo. Shpuzore, shpuzore. Ne kemi mos më thuj mu Ça të Mos bëj? më thuj mu Ça qa- të bëjmë? Mos me Jo, qa me bo? Mos më Mos më trego mua këto ti. Tironsi thotë ça me bo, Tironsi thotë ça me bo. Ani edhe një, Mos më thuj mu ça të bëj. Për shembull, vjet shkuar. Mua më ka Tironsi thotë ça rame. me bo. Në Mas neme të më thuj Kosovës mu edhe qa me bo ti. Ça me bo? Ça me bo themi ça me bo. Unë të rria Jo, mos më thuj mu qa me bo. Tironsi thotë mos më trego ti mua O, ça me bo. Danja, e qa është fjoka? Trego mu ti qa me bo. Trego Mos më ti thuj mua. mu ça të bëj. E qa është fjoka? Është më shkurt. Në letrare po, çfarë të bëj? Vjoka? Jo letrare, Në jo. Tiranë, Tironsi Ideja thotë ça me bo. Mos më thuj mu qa ardhe këtyreve. Vlonjaçe. Jo, më në Kosovë. Hajde, ku je o burrë që sa jam të të lyp? Ku je o burrë që sa jam të të lyp? Apo vjen apo vi? Apo vjen, apo vjen, apo vi. Po jo, duhet të bësh theksin. Unë po them, jo theksin mund ta bëj, unë po fjalë vështira. Ish fjalët më Ore ke Po mirë se ti i Prishtinës je, se ashtu. Jo, është Pejës. Jo, ai si jeton Mos Pejë. po filma që do më ardh hajde që s'don le. Mos po filma që do më ardh hajde që s'don le. Kjo është. Kjo është. Është e bukur. Ti po da.